Miqtemi të dashur, mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi në një emision të ri të realizuar në Radio Televizionin Fontana në emisionin Rreth Krijimtarisë. Sonte do të bashkëbisedojmë me të ftuarën në studio, Drita Berisha, ku do të ndajmë shumë çka rreth muzike, rreth asaj dinamikës të shtatjetës mes diasporës dhe Kosovës, asaj dëshirës së madhe për të kontribuar drejt muzikës dhe këndimit në Kosovë, të jetuarit atje dhe shumë çka tjetër. Sonte në studio më ndëron Drita. Drita, mirëmbrëma dhe përshëndetje. Mirëmbrëma Marigona, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ty që gjete kohën që ti je sonte në studion ton. Kam nderë dhe kam një kënaqësi të veçantë, por ndoshta edhe një emocion të veçantë, pasi që ndjej gjithmonë lumturi dhe kënaqësi kur kam në studio femra të fuqishme, femra të zonja, të avancuara, të shkolluara, të cilat dinë të përcjellin mesazhe tek gratë, të cilat ndrojnë dhe kanë dëshirë që të ardhmen të jenë shembull ndoshta si Drita ose shumë femra tjera të suksesshme. Mirë se erdhe Drita. Mirë se u gjeta. Faleminderit, respekt për ju. Faleminderit edhe. Drita, si fillim kam dëshirë falenderoj. Një biografi të shkurtër se kush është Drita, nga rrjedh, prej cilit vend vjen. Pasi që përshikuesit e Istogut mundet me qenë ndoshta një fytyrë pa njohur. Shumë e vërtet. Por më mirë të prezantohesh. Faleminderit, shumë e vërtet. Unë Drita Berisha vin nga një fshat shumë i vogël, aty ku është vendlindja ime. Fshati quhet tash Mhillaj, në vërtet tash quhet Milovanc, por se e di nga biseda me babin, ai më thot se ai fshat duhet ta kishte emrin Mhillaj, po nga ai fshat Vione është në komunën e Pejës, dikon rreth 12 kilometra larg Pejës. Aty kam lind, aty kam vazhdu shkollimin e 8 vjeçar, pastaj kam vazhdu në shkollën e mesme të mjekësisë. Është një kohë shumë e gjatë, është kohë, do të thotë po flasim para 40 viteve. Para 40 vite. Qysh ka qenë me shku në shkollë të mesme, Drita? Sa ka qenë sfidë, sakrificë? Atëherë ka qenë shumë sfidë. Ka qenë shumë sfidë për vajzat, sepse vajzat nuk shkolloheshin edhe aq shumë në atë kohë. Po unë kom pas fatin që babi im punoj si pedagog, si mësues i asaj kohe, edhe synimi ti ka qenë gjithmonë mu shkollu vajzat sa ma tepër, sepse ai thëjke që një nanë e shkollume do ta kem ma lehtë rritjen edhe edukimin e gjeneratave. Edhe ai thëke një nanë e shkollume, kur nana shkollohet, kur nana është e fortë, ne ndërtojmë shtet. Ai ka qenë synimi tina. Edhe ai ka vepru në si mënyre që shumë vajza janë shkollu përmes besimit tek ai, përmes insistimit që ka pas dhe ndikimit që ka pas në rreth. E unë kom pas fatin të jem vajza një mësuesit, që pastaj ai ka qenë edhe në vitet e fundit i para pensionimit ka qenë drejtor i shkollës 8 vjeçare në Poqest, ku ka punu për 42 vite në atë region.
edhe e lehtë nuk ka qenë as pak, nuk ka qenë na për tash për gjeneratat e reja, e di që ka njohuri, por se koha e komunizmit ka qenë ndryshe, koha e pushtuesit ka qenë ndryshe për njerëzit e tonë, e sidomos për femnën. Femna e ka pas shumë të vështirë të depërtoj. Unë kam pas fatin, kam depërtu, kam fillu qyshtë në vitin 1970, kom qenë gjenerat e vitit 1974-75, kur kam fillu vitin e parë në shkollën e mesmit mjekësisë në Mitrovic, edhe atje kam qëndru për 4 vite, edhe pastaj mbas një kohë ne pa mundësi për mu integru këtu në dikun punë apo disi, kam marrë rrugën e mërgimit sikur shumë tjerë. Sikur shumë tjerë. Sikur shumë tjerë. Qysh arrite me u adaptu prej vendit tënd në mërgim dhe qysh ke mujt me qëndru që ka zonjë, cili ka qenë ajo pika, sekreti, ku te ke gjeta të lumëturin, ndoshta edhe shpirtërore, edhe fizike, edhe psiqike, edhe në çdo aspekt, që ke bo një përputhje ose një përshtatje, pasi që shumë njerëz ka shkatru. Mërgimi, ashtu që shëdione. Shumë e vërtet, Marikona. Si e kom bo, formula primare të kun ka qenë se pa i dasht atë vend tënë, pa i dasht vendin tënë, nuk mundesh me dasht një vend tjetër. Pa e çmu vendin tënë, nuk mundesh me çmu një vend tjetër. E unë, të them sinqerisht, me të njëjtën dashuri do të kisha punu dhe do të kisha vepru këtu. Po me që na i dim rrethonat se si janë këtu, në vendin tonë, në këtë vend, në këtë atë dhe që ne e kemi, na nuk kemi tjetër atë dhe. Po me që e dim na se për shembull për regionin e Pes është vetëm një spital, sa kuadra ose sa spitali i Zhdesht i ketë një qytet për me i punësu gjitha ato kuadra. Unë nuk e kom pas fatin me gjithë një vend punim, ose kom punu me zëvendësime në kohë shkurtëra, po pastaj ajo ka qenë rruga e cila më ka dërgu në mërgim, kom shku atje, po dhe atje kom punu dhe kom vepru me të njëjtën dashuri. Me të njëjtën dashuri? Me të njëjtën dashuri, po me të njëjtën profesion? Edhe me të njëjtën profesion, lavdi Zotit fal diplomes time, kom punu edhe me të njëjtën profesion, edhe punoj edhe veproj njëjtë sikur me konë këtu. Këtu nuk kom bo ndonjë përvojë të madhe, me njerëz që ju nevojitet shërbimi jem, por atje kom bo një përvojë tash shumë vjeqare, edhe dashurinë për punën e kam njëjtë. Edhe atje punoj si motër medicinale. Motër medicinale, okej. Çka e kanë lidh dritën mjekësia me të qenurit artiste, edhe me dashiren edhe pasionin e madh që një ditë të depërtoj edhe zëri yt dhe të këndosh për atë dheun, a ka qenë kjo dëshira për atë dheun, apo e ke pasur si pjesë të dëshirës tënde edhe pjesën e këndimit dhe të muzikës? Këndimin e kom dash gjithmonë. Gjithmonë. Edhe këndimin, edhe pjesën artistike, edhe vallëzimin e kom dash gjithmonë. A i ku mushtru, jo nuk i ku mushtru, deri tash kohën e fundit, po dhe thot në shkollën e fillore, që majshëm na atëherë nuk dija si t'i quj, po na majshëm në për qëto manifestime, për festat festat shtetnore, festat e shkollës, majshëm edhe në shkollë të mesme, po njëjtë, po pastaj nuk kom vazhdu me muzikën, edhe pse gjithmonë më ka djek në shpirt kënga. Kom këndu, po s'kom këndu aty ku ndëgjohem. Kur kam shku në Zvicër, dikon një vjet, jem kone antarësume me një shoqni kultur-artistike Mërgimi, aty një vjet ka zgjatë dhe pastaj u pata largu nga ajo shoqni, sepse pasu ndryshime, pasoj lufta, pasoj u shkapërdardhën, si dhëtë populli,
Ai grup edhe ma vonë disa shoqeve të mia që e kanë konsolidu korin e grave Lyra në Zürich të Zvicrës. Aty unë jam kyç, do thotë jam kon një prej të parave, kur e kam takuat shoqën time që është një prej organizatorëve ma kryesore. S'po dija mja thonë emrin, po Po, s'është problem. Nuria Rexhepi, ajo ka qenë edhe me dy shoqe tjera iniciator që është organizu ai kor. Edhe kur takohem, thot, na jem të formu korin, adën më ardhëm, njëne se afrohet, e dyta jam në llogaritesh në mu. Edhe jom antarësu në korin e grave Lyra, edhe tash ai kor funksionon që 9 vite, edhe jemi 17 anëtare të ati kori, takohemi çdo javë për ushtrime, edhe veprojmë, kemi disa incizime të këngëve tona në YouTube, po edhe marrim pjesë në manifestime të ndryshme, si që në shembull në Institutit Nëndori 17 Shkurti ose organizime të tilla. Drita para se me kalu konkretisht tek profesioni i muzikës, po m'len shumë përshtypje një grua me 2 misione, një do më thënë me atë misionin që është shumë i rëndësishëm t'jesh në shërbim të mjekësisë. Me qenë se të ka ra me bë një përvojë, qoftë shkurtër apo të gjatë, të paktën e ke pa funksionimin, qysh ka shku këto ajo puna. Qysh kishe mujt me ma bë një dallim drita mes të qenurit motër medicinale në Zvicër dhe në Kosovë? Pyetje shumë me vend, Marigona, po është një dallim shumë i madh. Është një dallim shumë i madh. Sepse këtu njerëz të medicinës ose njerëz të këtij profesioni kanë vështirësi prej më të ndryshmeve. Kanë vështirësi prej më të ndryshmeve në aspektin që shteti nuk i rregullon ato vështirësi, ato pengesa, nuk i rregullon. Jo në detyrë shtetit për me rregullu sistemet, ligjet, apo kupton? Kurse në Zvicër është çdo gjë e rregulluar. Në Zvicër ke vetëm me mbyll gojën edhe me punu. Edhe me hap gojën aty ku është për në të mirë të çati institucioni. Por rebelime nuk i takon atij vendi. Nuk tolerohen. Këtu ka gjithçka. Ai ngadalsojnë shërbimet ndaj pacientëve, pasyshit që kam dëgjuar shumë njerëz që thonë që atje duhet me prit një kohë gjatë për një termin caktuar, për një kontroll caktuar, ose diçka e tillë, dhe sa ndoshta ata sa janë të kujdesshëm që të pjesë se ndoshta ata pa situatën pak serioze shëndetësore të pacientit, ndoshta nuk marrin veprime siç morin këto me aniksia, me antibiotik, me gjëra të tilla. Sa kishin me qenë këto dëmshme ndoshta që i morim na për një herë. E atje shkojnë pak ma ka dalë deri tek dhënia e një antibiotiko. Ka ndryshim, ka shumë dallim ajo, ai trajtim ka shumë dallim. Unë nuk pajtohem me ata që thonë ata shkojnë ka dalin, nuk pajtohem. Sepse nëse është një smundje akute, janë rrethonat aq shpejta dhe janë është të thotë sistemi është aq i përsosur, sa që ata janë mrena një ore e diagnostifikojnë çdo gjë që është. Po nëse është smundje akute, tash na do të me mujt me dallu që është smundje akute apo është smundje kronike. Në smundje kronike që është më ngadalshme edhe që është me vite me radhë, ai ka edhe trajtimin më të ngadalshëm. Po smundjet akute unë nuk pajtohem me ato, sepse Zvicra njihet një prej vendeve evropiane që është me shëndetësi më të avancume.
edhe do thot nëse është nevoja, për shembull ka pas në rastet Covidit, ku pacienti ka ardhur, si thonë, ndoshta edhe 5% ka pas jetë. Kanë qenë do thot mundësia o me vdek o me jetu, por në ato 5% të mbijetesës të atij pacientit, për shembull ta në gjendje me vënu pacientin kom artificiale, edhe pastaj me fillu trajtimin, po me shpëtu nga vdekja. Ose dhe në gjendje me vdek pacient. Ka do drita në Kosovë me qenë diçka jo mirë me shëndet, me marrë një trajtim në spitalet tona, sa je ndo e kënaqshme, qysh e ke pa mënyrën, funksionimin, ndoshta, pasi që nuk i leja asnjëherë në fajtor ata që shërbejnë, pasi që kemi një staf dhe një mjekësi shumë të mirë, besoj, shumë të aftë për mi batë ndërhyrjet për shëndet e gjitha këto, por gjithmonë mendoj që janë në mungesë të kushteve. Dhe qysh e ke pati atë trajtimin dhe sot të është bërë dallimin, ndoshta qysh trajtohesh atje dhe qysh trajtohesh këto, pasi që ju këtë pëlqojnë ndoshta edhe trinjet edhe gjitha ata Kosovën, edhe fakti ma i keq që mundet me kanë që një pacient, një njeri që ka shumë nevojë gjithmonë duhet dalë të grumbullë një shumë të hollave të caktuar për t'i ikur jashtë vendit dhe për të shëruar. Kjo është mjaft e dhëmshme, pasi që ne jemi shtet sa vite dhe ende s'kemi arritur që brenda vendit vetë të shërohet një leukemi, një kancer apo një smundje e tillë. Por gjithmonë të bëhet ai grumbullimi i parave, ajo sakrifica më e madhe që është për të ikur jashtë vendit. Shumë e vërtet, mu më ka ra, po fatmirësisht për gjona më të lehta. Për gripa sezonal që shtë. Për gjona më të lehta, por se e vërteta është se, si thash edhe më parë, shteti duhet me fillu, do thot, fjala është një fjalë që thuhet në Zvicër e përdorin shumë shpesh, thojnë peshku kalbet nga koka. Ajo thuhet gjermanisht, që ashtu unë po shpresoj që e kom përkthy mirë në gjuhën shqipe, do të thotë se koka e shtetit i ka punë të ndorë. Mirë po, për stafin e medicinës këtu në krejt Kosovë, kisha thonë që njerëzit atë punë që e kanë le ta marrin në përgjithësi. Unë për shembull zakonisht punoj kujdestarinate, edhe aty ku jam nuk kam shumë frekuentim as të shefave, as të dritorisë, as njerëzve që më shohin. Mirë po punën e bëj për une kur shkoj në shtëpi me qenë qetë. Unë me qenë rahat me vetën time. Po, ajo që standardi atje nuk krahasohet me standardin e këtut, edhe ajo ka një diferencim shumë të madh. Po njerëz në rregull, kishë qenë për mu, kishë qenë për me pas punën me marrë me përgjithësi. Nëse nuk e merr me përgjithësi edhe nëse nuk e merr me dashuri, ajo punë edhe të lodh, edhe të shkatron, edhe nuk qet produkt mirë. Nuk qet produkt mirë. Drita më pëlqej shumë ky bashkëbisedimi i kësaj pjesës së mjekësisë. E duket fjesë shumë, edhe mendoj që ishte një bisedë shumë e këndshme. Të kalojmë tek ajo ndoshta më konkretja për të cilën edhe jemi sonte këtu. Tek kënga jote, tek ajo dëshira dhe pasioni yt që të merresh me muzikë, edhe të ka thënë dikush që mua shpesh kur e kom pa në YouTube këngët kur i kom dëgju, njëherë më ke prëngjon pami pak si Dava Xhexhi. Dava Xhexhin e adhuroj shumë, këngën e sajna dhe e du shumë, por edhe tek pjesa e zërit më ke pëlqyer jashtëzakonisht shumë, edhe po më pëlqen që i ke marrë dy misione shumë të veçanta, një të cilat njëna pak të lodh, tjetra t'jep disponim, të marrë në formë, t'jep dashuri e tjerë. Të dyjat lidhen me dashuri. Të dyjat, e pikrisht. Dritë, cila është një këngë që këngën e parë që e ke hudh në YouTube, sa ke pas me dyshje, atë hudhe apo mos të hudhe, sa ke thonë që
ndoshta pak ka ik. Shumë po m'pëlqen pjesat që nuk e mendon asnjëherë që ik koha për diçka. Unë kam kohë. Unë kam kohë. Unë. Po, pikërisht. Edhe koha menaxhohet tek unë, jo të tjerët. Për mu është më rëndësi cilat punë i bëj gjatë asaj kohe. Për mu koha nuk ekziston. Për mu është koha inekzistent. Të lumt. Atëherë Drita, cila ka qenë kënga që e ke udhë pikë parë në YouTube, edhe sa është pëlqyer, ndoshta sa të kanë komplimentu, sa je ti e kënaqur me veten tënde edhe me pjesën e asaj këngë. Faleminderit Marigona. Do të thotë unë me fillu ose më çfarë para kamerave, kam fillu me grupin me korin e grave Lyra. Edhe aty pak mi kanë thyer ajo angazhim në korin e grave Lyra, mi ka thyer ato tabut ose edhe në shoqatën Mërgimi, po është pak më herët ajo, edhe s'ka zgjatë shumë. Po këngën e parë që kemi incizu para 7 vite me një grup, do të thotë një pjesë grave të cilat janë në grupin në korin e grave Lyra, janë edhe kështu këngëtare që edhe kënojnë tjetër zhanër, posa asaj si çka kënojnë me në kor. Bile janë ato motrat fetohaj, ato janë tistogut, bijat e juja, që i falenderoj shumë që ato janë konë iniciatore, është Makfiri Rashiti, Isuf Rashiti, ata janë bashkëshortë të cilët e kanë një studio në Zvicër, edhe më kanë përkroj, i falenderoj me zemër, i falenderoj sepse janë pikrisht ata njerëz që mu më kanë thonë, ti duhet me incizu këngët e tua, ti duhet me incizu, hiq mos për kujtim për vetit i kish. Për vetën tënde. Mes jetës në Kosovë dhe në diasporë, qysh ka qenë, qysh e shan muzikën ndoshta që është tu kultivu, ose që është trend sot në Kosovë, ose çka dëgjohet në diasporë? As qysh i kanë ata, a mendon Drita që përmes një këngë mundesh me dhënë shumë mesazh të mirë edhe jo të duhur? Po, të dyjat, edhe njërin edhe tjetrin. Tash, në mes diasporës dhe në mes Kosovës, kanë shumë dallim. Diaspora, do të thotë diaspora sa ma larg që shkon, aq ma këngë të vjetra ndëgjon. Sepse këngët e vjetra janë ato këngë të cilat njerëzit i mbajnë lidhën për diçka. Pikërisht. I mbajnë lidhën me shpirtin, i mbajnë lidhën me përjetimet, me emocionit, me historit, me atë dheun. Tash na mundohem me çdo kusht me rujt diçka nga vendi ynë. Edhe harrojmë me kalu në trend. Po unë i kom përzgjedh tikon ka mesi, sepse mosha jeme nuk lejon me dalë në trend, ose me met krejt ma ult, po e kom zgjedh ashtu ka mesi, që i kam ato këngët e mia, disa që i kam rikëndu, edhe disa që janë të mia, të këngë të mia, po pikrisht për një mesazh shumë, unë mendoj që mesazh shumë i mirë, edhe mendoj se kënga duhet me qenë vlerë e cila jep. Bile ndër komentet të këtë netrive, dikun e ndëgjova një këngë që për këtë netrive po më duket se nuk po i përzgjedhin ku me ditë sa tekstet, ose nuk po i përzgjedhin, nuk po i logjikojnë, edhe e shënova një koment, i thash përzgjedhni këto tekste pak ma mirë dhe... Pak ma mirë që të paktën do këngë të cilat janë të përzgjedhur në që të lëshohen kur rrugtojmë, qoftë në autobus, në vetur, ose kur jemi në publik, diçka, të paktën të morim diçka mesazh të mirë, fjalë të mira, pasi që dasht e pa dasht, ti kime një që ata çka lëshan që aty për me ndëgju.
Edhe shpesh ndodh që janë të tekste banale të cilat nuk I hinë punë as gjeneratës të reja, as më të shumë as atje, se mendoj që gjithmonë fjala është ajo që është themeli I edukimit, I edukatës së njeriut, dhe kur shkon deri gjatë pikë që me liru veten, që mi marr që ato, është diçka pasi që këngën nuk mundesh ti me këndu një diçka vetëm për një gjenerat. Këngët janë diçka që kanë me ndëgju secila gjenerat, e vjetër, e re, adoleshantët, të gjitha. Unë mendoj se e keqja ekziston aty se ata mendojnë me bo një këngë për komercializëm, me pas sa më shumë përfitime. Mirë, po mesazhi I asaj këngë nganjëherë nuk ndikon mirë, po ndikon shumë keq. Ndikon shumë keq tek rinia, sepse rinia e marrin si përbazë një këngëtar me kaq klikime, me kaq famë të madhe, është e këndu një këngë, po që ai tekst nuk hin kërkun punë, edhe bën vetëm të këqija, për mua është e pakuptimt. E pakuptimt. Është për mua shumë e pakuptimt. Pikërisht. Drita, qysh e kanë prit familja mes një profesioni si motër medicinale në shtetin e Zvicrës, kur ju ke thonë që ti e ke shpreh dëshirën tënde edhe vullnetin tënd që të këndosh, sepse normal edhe e ke dashur edhe ke mendu që e gjan veten në atë pjesë. Qysh e kanë prit ata, sa janë të kënaqur, se që ne populli shqiptar kudo që jeton, prap para gjykimet I kemi të lindune brenda për brenda. Po tash, unë kam familjen time, unë kam bashkëshortin, I kam 4 fëmijë, jam gjyshe 6 nipave. Mashallah. Faleminderit. Edhe kështu që, po familja jeme jeton në Pej, kam edhe 2 vllazër edhe 3 motra. Bilen një motër e kam të profesionit muzikës, edhe këmë thonë edhe një intervjist tjetër që unë edhe ajo I kemi ngatru profesionet. Sepse ajo nuk e ka ushtru me pastaj, përveç se ka punu një kohë gjatë si arsimtare e muzikës, po nuk ka vazhdu me talentin e vetë që e ka mësu dhe ka. Po ata e kanë mirë pritë shumë, edhe pse pak vonë, po e kanë mirë pritë shumë, e sidomos nona, po kush do ta kishte mirë pritur mas e shumti dhe kush do ta kishte vlerësuar mas e shumti, ka qenë babi im. E ai nuk e ka po talentin tim në ekran. Ai e ka njoft talentin tim pikërisht për ti edhe I ku marr çdo inspirim, çdo prindrit din dhajnë guxim. Po. Edhe ta ka dhënë atë vetbesimin. Po, absolut. Edhe do të thot, nuk e di se tash nuk po flas për këngë të reja, po flas për këngë të vjetra, nuk e di se ka pas ndonjë këngë që ai nuk e ka ditë, edhe që nuk e kemi këndu bashk. Edhe kur kam fillu në korin e grave lyra, aty kisha ka pak nga emocionet, kisha edhe problem të koordinimit zonit me grupin, sepse sapo që I këndojshim këngët, që unë I kom këndu me babin, unë dilsha për tonalitetit e me thëshnë, hej, ka dole, po mu më bëjke sikur zërin e ti po e ndëgjoj afër vetës time, zërin e babit tim. Në të ka ardha jo. Edhe nuk më isha mos me deviju, po prap u dashke me ranë binarte e koordinimit zërave me korin e grave. Po pikrisht për ti I kum pas të tana. Ai nuk e ka arrit me talentin e tim në ekran, që ai ka qenë udhë rëfys për të gjithë dhe çdo kanë është mundu me qitë në binar të jetës kusht mas mirëti. Na jemi shumë krenar për veprimtarinë e tina, që sot njerëzit e ti, ose nxënësat e tina janë burë shtetas. Ajo na bën mundi shumë krenar. Bile, ndoshta nuk është të tepër që po e tham. Jo, absolut. Para 2 vite u taku me generalin Rustem Berisha. Ai ka qenë nxënës I babit tim, edhe besëm se I ran lot edhe me përullje, a e dini ju fëmijët e kujt jeni.
edhe ai e ka ata idol që çdo gjë i është për ta mësuesi. Mësuesi. Drita, me qenë se jemi të kjo pjesa e muzikës, kam pa në YouTube shumë këngë të tuaja që e ke realizuar, por njërën të cilën e kishe veçuar ti, pasi që jemi në pjesën e partë, në përfundimin e pjesës së partë të intervistës, për ta përcjellë dhe për ta ndëgjuar, për ta vlerësuar ata të cilët dinë të vlerësojnë gjithmonë muzikën, që gjithmonë janë dëgjuesit tanë, edhe shikuesit e televizionit të Fondanës, dhe të rikthehemi mandena prap në pjesë të dytë të një interviste shumë interesante, e cila më ka pëlqyer shumë dhe besoj që edhe publiku sonte janë kënaq të ndëgju gjitha këto gjëra shumë të rëndësishme prej jetës tënde edhe rrethimet të tua. Drita, një këngë të cilën ti e ke realizuar, të cilën ti e don më së shumti, por edhe që mendon që është ndoshta qelsi i asaj që ti ke pasur dëshirë për ta transmetuar. Faleminderit. Kënga më e shikueshmja në albumin tim apo në këngët e mia është Gjuha Shqipe. Gjuha Shqipe. Ajo ka pas shikueshmëri më shumti deri tash, po unë ka tjera këngë që edhe më shumë i du, po nuk kanë pas shikueshmëri deri tash, nuk kanë pas shikueshmëri. Po ta them sinqerisht, unë nuk e kam për shikueshmëri, unë nuk e kam për klikime. Unë vetëm këndoj për me përmbush shpirtin tim, edhe me dhonë një mesazh, nëse e jap, me jap për të mirë, për njerëzit që ndëgjojnë edhe që dojnë këngën, bile me dhonë një mesazh, që këngët e mia kanë mesazhe të tilla, kanë mesazhe të mira. Të mira. Do ta ndëgjojmë këngën Gjuha Shqipe, të interpretuar dhe të kënduar nga Drita, dhe më pas do të rikthehemi prapë në pjesën e dytë të intervistës.
gjute Perëndis, është pekuto ka Shqipnis. Ku shqiptarve ti thet, peku e qofta I Shqip që flet. Me këtë gjute Perëndis, është pekuto ka Shqipnis. Ku shqiptarve ti thet, peku e qofta I Shqip që flet. Atëherë miqtë mi të dashur, I rikthyem në pjesën e fundit të intervistës, ku e dëgjuam edhe këngën të kënduar nga Drita, që ishte gjua shqipe dhe mendoj që Drita ka përcjell mesazh shumë të mirë përmes kësaj këngë që ta ruajmë gjuhën shqipe, ashtu siç ka ditë Drita me rujt. Drita, qysh ke mujt me mbajt kaq të kfjellët, kaq pastërt gjuhën shqipe duke qëndruar kaq gjatë në diasporë? Sa janë fëmijët e tu dashamirës të kësaj gjuhe, sa e kanë ruajtur ata për ta folur aq mirë dhe aq ëmbël, ndoshta edhe për t'i ditur fjalorin edhe të gjitha fjalët aq bukur sikur me pa jetu ndoshta në Kosovë. Faleminderit shumë. Unë jam mundu, po edhe të njëjtën jam mundu edhe me përqu dhe tek fëmijët e mi, po në radhë të parë, fëmijët e mi e kanë edhe pagzimin e mirë. Mas pari kanë emnat e mirë, që a ka gale me I thonë? Jo, nuk ka problem. Djali e ka emrin Flamur, vajza Shqipe, treta është Donika edhe Valona. Edhe ata nuk guxojnë mos me di gjuhën shqipe. Sa bukur. Emocion. Është e papranueshme. Po fatmirësisht edhe e kanë ndjek atë rrugë edhe e din gjuhën shqipe shumë mirë, edhe ata dy fëmijët e mëdhej I kanë fëmijët e vet, edhe ata mundohen me rujt me fëmijët e vet, dash Zoti që ta ruajnë, dash Zoti që ta ruajnë, po mirë I shkon. Po unë vazhdimisht edhe lexoj, edhe ndëgjoj muzikë shqip, edhe pse edhe në kulturën zvicerane jam shumë mirë integrume. Shumë mirë. Shumë mirë integrume. Sa bukur që e ke ruajtur edhe pjesën e integritetit të Kosovës, edhe pjesën e atyne, Zviceranëve, ku atje ke jetu një pjesë atë kohë tjetës. Ma të gjatë se sa këtu? Ma të gjatë se sa në Kosovë. Por te e ke ruajtur me shumë dashuri, por pjesa që e ke përcjell edhe tek fëmijët është ma shumë se dashuri. Është një farë lloj përgjegjësie që te e ke mbajt mbi supët e tua, që ta përcjellësh gjuhën shqipe edhe tek fëmijët, por dhe sa bukur e ke mbajt edhe pjesën e emrave. Faleminderit. A ka qenë kjo një bashkëpunim me bashkëshortin? Sa të kanë ndihmuar që të pjesë? Jo, po më duket e keni një botë të përbashkët. Jo, këtu kanë qenë vendimet e mia. Vendimet e tua. Vendimet e mia, ky fëmijë ka lind me këtë emër edhe mbaroi muhabeti. U kry. Edhe lavdi Zotit që ka mbet ashtu. Edhe po gjithë kësaj unë I tham faleminderit, I tham babit tim. Edhe pse babi im tash nuk jeton, po prap I tham, edhe pse ai nuk jeton, I tham faleminderit. Faleminderit sepse baza edhe temeli është kriju nga ai tek ne, nga ne tek tjerët, edhe kështu shkon radhazi. Mendoj unë. Bashkëshortin sa e ke pasur mbështetës Drita në këto rrugtimet e tua, se kur ke hy motër medicinale dhe ke përmend këndimin, unë jam e sigurt që s'ka burr që s'ta të bolla kini profesion. Çka po duhet edhe një? Sa e kam mbështet ai që pjesën tënde, dëshirës të madhe tënde. Mu ma ka lecu, po tash burrat dallojnë prej burrave. Pikërisht. Bota mashkullore nuk është që kjo është në është qysh me thonë, është prej shkencës është e vërtetuar që bota mashkullore nuk është gjithmonë e barabartë me botën femnore. Bota femnore është më emocionale, bota mashkullore logjikon ndryshe, është shumë normale. Po fatmirësisht burri jam ka përkrah, tash ka kalu një moshë kur fëmijët u rriten, edhe po të them fal korit grave lyra,
edhe jam konë me shoqet e mia në rrethin tem me njerëz të besueshëm, edhe nuk ka qenë as pak diskutim. Nuk ka qenë as pak diskutim edhe më përkrah edhe nuk ka asa. Kemi ardhur me një koordinim kështu të mirëkuptimit që mos mi dalë kur kush kërkujnë pengesë, më thonë bashkë. Është funksionale një martesë e shëndosh, ardhja në përfundim që të ja dash njëri tjetrit edhe dëshirat, ëndrat, pasionet që ka jo të vunë kundërshtim, sepse një grua cila e din që është një bashkëshorte pikës pare, mandena një nanë, ajo i din përgjegjësitë e familjes dhe nuk është gjithmonë që i ruan ato përgjegjësi me ato shtytjen që dush me i rujt, por gjithmonë është ajo që vetë merr përgjegjësinë mbi vete. Edhe unë mendoj pikërisht ashtu sikur ti Marigona, përgjegjësitë gruaja në shtëpi i ka të vetat, kurrë në shtëpi ka të vetat. Po ato përgjegjësi për mu konsolidu një familje ose për me funksionu një familje, du të atër me qenë bashkëpunim më njën e tjetrin. Po e mira së mirës është, ma e mira që ndronë, sekreti ma e mirë që ja kësha dëshiru çdo kujna ose çdo familja kësha dëshiru, mos e ngulfat një shoqishojnë. Kjo është shumë e vërtet. Mos e ngulfatni njëri tjetrin nëpër martesa, por edhe sepse liria krijon dashuri. Dashuria e mban binart e jetës familjare. Pikërisht. Mendoj unë. Mendoj unë. Bukur dhe më i qartë. Është shumë e vërtet. Liria krijon dashuri. Ajo stopimi edhe okupimi i njeriut, qoftë i gruas si vajzës, apo duhet të heket kjo mentalitet tek ne, pasi që ajo ka me kriju shumë e ma shumë ajo krijon robnim. Kur ti e robnon ti nuk e don. Jo. Nuk është dashuria ajo. Pikërisht, më pëlqen. Prandaj mos e ngulfat një shoqishojnë, po duje një shoqishojnë, respektoj një shoqishojnë. Po, edhe shprendon e lirinë se të qenë i lirë sheh ndryshe, mendon ndryshe, edhe rrugton ndryshe, pasi që rrugtimet gjithmonë din me qenë ndoshta më të mira se sa shkolla ose se një shpirt i lirë mundet me kriju, një shpirt i lirë mundet me funksionu. Nëse ti nuk je mirë me veten tënde, ti nuk mundesh me qenë mirë për tjetrin, nuk mundesh me qenë mirë për familjen, nuk mundesh me qenë mirë për rrethin. Pikërisht. Po çdo gjë fillon në mu, në ty, po në individin. Në individin. Drita, edhe një pyetje të parafundit, para se ta përfundojmë edhe intervistën personale. A mendon se diaspora ka qenë një shtyllë e rëndësishme për mbështetjen tonë, qoftë muzikë, qoftë në profesion, qoftë në të ardhra, mirëmbajtjen e familjes e tjera tjerë? Unë këtë fjalën diasporë nuk e du as pak. Ta them sinqerisht. E hekim. Nuk e du, sepse do pikërisht njerëzit këta që e thojnë shumë le diaspor, po fjala diaspor nuk është ku me ditë sa fjale pëlqyshme. Ne jemi mergat, ne kemi migru atje edhe punojmë. Unë i tham Zvicrët faleminderit. Zvicrën e du shumë, Zvicrën. Po, në radhë parë, unë me të njëjtën dashuri që kam dashur vendin tim, jam shku në Zvicër. Edhe Zvicrës i them të faleminderit sepse Zvicra më ka dhënë çdo gjë. Zvicra më ka ndërtu si njeri, në Zvicër e kom ushtru profesionin tim që e kam dashur shumë. Zvicra më ka mbështet. Do të thotë ne kemi punu edhe punoj ende, edhe Zvicra më ka bë që ta kem edhe gurin edhe arrën një dorë. një dorë. Drita, cili kish me qenë mesazhet për gjithë ata që të kanë mbështetur pikë së pari, pasi që mbështetja është dashuri,
të kanë dhënë respektin deri në atë pjesën ku prapë dhe respekti gjithmonë është pjesë e dashurisë më të madhe, familjes tënde dhe gjithë atyre të cilët sonte na kanë shoqëruar bashkë. Faleminderit ju them të gjithë njerëzve të mirë dhe rrethit ku unë gjindem aty në njerëzve që edhe bashkëpunoj me ta, siç janë shumë prej krijuesve, edhe prej tekst shkruesve, edhe prej orkestruesve, edhe për këngët e mia që i kam realizu deri tash. Kënga më e re ka qenë Vjet, e cila teksti ka qenë është i Halil Tetaj, është Baci Halili Joni, është Kushëri Joni, që ju e njeni mirë. Ka qenë një këngë e kushtuar rapsodit Monsokoli, një rapsod i Onës Dugaxhinit që shumë e njohin, ose ka pak kush që se nje, përveç ju gjeneratat e reja, po gjeneratat e mesme dhe gjeneratat më të vjetra e njohin. Kanë qenë dy rapsod që kanë këndu në Onën e Dugaxhinit, Monsokoli dhe Marash Krasniqi, po Monsokolin e kam doj nga ona nons, doja nons teme, ati ja kemi kushtu një këngë që kam meritu, edhe kom këndu me shumë dashuri, edhe i falenderoj gjithë ata njerëz edhe që më kanë mbështetë edhe që më mbështesin për realizimin e këngëve të mia. Planet e tua drita tashmë çka ki në plan? A ki diçka në plan për të realizuar së fundmi? Ndonjë këngë të re, ndonjë bashkëpunim, diçka? Planet e mia tash nuk du më ndalë, njerë kisha zor mia fillu, por se tash kam edhe këngë të incizume, për momentin që nga vjet, ose që nga viti kalum, nuk kam bo ndonjë videoklip të ri, edhe pse këngë të kam veç të realizume, po në këtë vit të kam humbe dhe nanën time, para 6 muaj, tash 5 muaj Ngushlime. 6 muaj po bojnë, faleminderit shumë. Edhe disi Ndjen ndonjë një përgjegjësi, një borxh. Nuk më bëjke shpirti sa duhet të bëj ndonjë këngë, po këngët edhe jeta vazhdon, nona ime ka pas një moshë të përmbushur, të them edhe është ligjet e Zotit, duhet të zbatojmë, të pranojmë, sado që ndonjëherë nuk pajtohem me to, po ne duhet të pranojmë, sepse ne nuk jemi krijuesi. Gjithmonë do t'i pranojmë edhe do të pajtohemi me atë çka e cakton Zoti për ne, por vetëm që uroj që të mos ketë kështu raste, të jenë pak më të rralla rastet tek të rinjët, të cilët mendoj që si vjet kanë qenë disa raste shumë tragjike, edhe uroj që të rinjët të kenë më kujdes në rrugë, në komunikacion, të kenë kujdes në pjesën e pajisjes e batën e shoferave, të mos pajisen me pare, ndoshta shqip po e them sepse është mesazh që duhet ta dinë, por ta marrin patentën në mënyrë ligjore, në mënyrë të ditur, të jenë të kujdesshëm, pasi që me qenë nanë është shumë e vështirë, me qenë nanë dhe babë është shumë e vështirë, se syrin, dashnin, zemrën, prindi i ka të ngjituna tek fëmija i tij. Dhe në momentin që ndodh diçka fëmijët të një prindi, atëherë automatikisht ka me mbet gjithmonë me një gjysmë. Familja ka me qenë e plagosur. E plagosur edhe me një jetë shumë të zëmt në çdo situatë. Andaj patjetër që do të pajtohemi me ligjet e Zotit, vetëm se kujdes. Gjeneratat e reja pak shumë e më shumë. Po, e vërtet. Pajtohem me ty. Rita, unë të falenderoj shumë, të faleminderit që ti ke gjetur televizionin e Fontanës edhe emisionin Rreth Krijimtarisë që të ndash një eksperiencë jetësore shumë të mirë, shumë emocionale, me 2 misione në jetën tënde, me motër medicinale dhe me një këngëtare
shumë të mirëfillt të gjuhës shqipe, të këngës shqipe dhe të mesazheve në gjuhën shqipe. Të faleminderit Marigona, të faleminderit, respekt për ju, të faleminderit edhe gjithë mirat për ju, Shumë faleminderit. respekt për ju dhe shikues dhe ndëgjues të juaj. Faleminderit shumë. Drita gjitha të mira dhe faleminderit që gjete kohën t'ishe sonte në ne. Faleminderit juve. Miqtë e mi të dashur, kishim për emisionin e sonтëm bashkë me Dritën ku shumë çka ndam për ju, të cilët jeni familiarizuar me emisionin rreth krimtarisë dhe jeni pjesë e këtij emisioni. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, natën e mirë dhe miru takofshim.